I dënuar me 25 vite burg për vrasjen e djalit dhe nusës së tij shtatzën, Ëngjël Ucaj, është vetvrarë KCTH në dhomën e tij në burgun e Peqinit. 78 vjeçari u gjeti varur në dhomë dhe kanë qenë punonjësit e policisë ata të cilët identifikuan dëmshuarin e më pas njoftuan ambulancën për transportimin e tij drejt spitalit. Drejtoria e përgjithshme e burgjeve në një reagim zyrtar shpreh se Ucaj humbi jetën në urgjencën e spitalit të Peqinit. Ky fundi duante dënimin me 25 vite burg për kryerjen e veprave penale, vrasjen rrethanazisuese dhe armëmbajtje pa leje dhe ishte pranuar në institucionin ekzekutimi të vendimeve penale Peqin më datë 20 qershor të vitit 2023. I moshuari u dënua se autori vrasjes së djalit të tij 27 vjeç dhe për vrasjen e bashkëshortes së djalit shtetase italiane e cila ishte shtatzën. Ngjarja e rënë ndodhi në datë 30 janar të vitit 2013. Autori ekzekutoi me armë zjarri të birën Sokol Ucaj dhe gruan e tij Xhulia Baltasari. Natën e krimit ata ishin ngrindur dhe u thirrën në komisariat, por kur u kthyen në banesë i biri nisi të dhunojë të atin për faktin se ishte ankuar në polici. Ky i fundit u shpreh se shkak për grindjen me djalin e tij ishin parat. Ndërkohë dhe nëna e viktimës i qëndroi në një version si bashkëshorti duke thënë se shkak i grindjeve të vazhdueshme mes të birit dhe të atin ishin parat. Sipas sa 27 vjeçari e dhunonte të atin nëse nuk i jepte lekë, duke hedhur dhe dyshime se ai mund të ishte përdorues i lëndëve narkotike. Në ato kohë 78 vjeçari mori përgjegjësinë e vrasjes, por shprehu pendesë përpara gjykatës për veprimin e kryer.